Mirë, faleminderit. Ina, mirë mbrëma, të ftoj të gjesh një vend dhe të ulesh. Nga ky moment ti je konkurrente zyrtare e Big Brother, Ina. Ajo që nuk ke dëgjuar është që e qenë pjesë e një kutie Pandore dhe e keqja është që do të jesh konkurrente në Big Brother, po do të jesh një konkurrente e vetme me Stelinën. Fatet tuaja nga ky moment e mbrapa do të jenë të lidhura deri në një moment të pacaktuar. E kuptoj. Stelina, a është Ina vajza bjonde që pam në video? Po. Krisi, si e shikon bashkëjetesën me Inën dhe Stelinën? Në të njëjtën shtëpi dhe Oj molli zot. O grupi. Nuk kam komentu asnjëherë Big Brotherin, se unë kam hi e kam fjet mrand. S'kam bo kur gjo vete, me dol jashtë, me bo si opinionist, si që bojnë diso, që i kanë fjetë si unë. Po sonte s'mujta ma më shok. Më jepni mendimin tuj për këtë çanulli sonte, se unë e dhosh mendimin tem.